përsa përket qështje së konvertimeve, i kemi për cilë dhe njëtën ko, kemi pas një farloj reagimit vazhdushëm përsa përket mendimit që ka buru prej të ashtëshushës Levizia Deçanit. Dhe prej asoj kohë, pra prej vitit kalum, kër është publiku një Levizje, me thirjet e tila, si shka qenë kjo Levizje, ne kemi reagu përshka që kjo Levizje kanë zitë një mendim kunder identitetit islam të shqiptarve. Dhe në këtë kontekst më besoj që duhet të shtruhen disa parime, mbi cilat mund të bëjmë edhe gjykime. Parimi i parë besoj që konvertimi është e drejtë individuale e çdo kujt. Dhe kushdo çka do mund të jek dorë për një besimi, ta pranë një besim tjetër. Ne e dimë edhe si besim tonë musliman që edhe në kuptimin cilësor edhe në kuptimin sasior, në perëndim ka shumë personalitete, po ka shumë edhe përgjithësi njerëz që pranojnë islamin. Na jemi prej njerëzve që lexojmë shumë autor, e shumë libra të autorëve që marrët kanë qenë krishterë, e që e mbo ma vonë musliman. Zam është profesor universitar Abdul Hakim Murad, që është profesor në Cambridge dhe që është autori disa librave që nëse të lexojmë, që është konvertu në islam. E kemi pas ma herët autor tjerë, si shka qenë Mohamed Asad, një libër rruga për në Mekë, që është një prej librave shumë të rëndësishëm edhe me reflektime shumë të thella përsa për këtë çështje islame, që ka qenë maherët hebrej. Kemi pas po ashtu edhe politikan që kanë pas mision edhe kauz kundër islamit, si shka qenë një politikan djathtist në Holland, Van Klaveren që është të quajtur dhe që ka qenë pjesë e parlamentit të Holandës, e ka kryesuar një grup të djathtistave ekstrem Ka qenë shumë i dhe e zhurmshëm në ka fakt. pas një kauz kundër islamit dhe për zhvëmimin e islamit prej Holandës, i cili ma vonë konvertohet në musliman. Kemi artista, kemi sportista, kemi intelektual, të lëmive të ndryshme, e politikanë të vendeve të ndryshme që e pranojnë islamin. Pra në kuptimin cilësor, konvertimi është një proces që ndodhë vazhdimisht. Po edhe në kuptimin sasjor, nëse e shohim Evropën, islami është feja me rritin më të madhe në Evropë që pëndodhë. Dhe si pas matjeve, që janë bërë, nëse vazhdon emigrimi me shkallë të mesme në vendet e Evropës dhe niveli konvertimit të evropianëve, i bjen që deri në vitin 2050, vendet të ndryshme të Evropës do të kemi deri 19% e 21% musliman, varësisht prej e veneve ku jenë bo matjet. Pra kemi një konvertim masiv përsa i përket Evropës në islam. Por të njëjtën ku ka edhe konvertime brenda vetë feve, brenda vetë interpretime brenda feve. E zonë, ka plët katolikë që shëndruen protestant, ku ka edhe të vetë krishtenizmit, apo edhe konvertimet e tjera. Pra në kuptimin e drejtës nuk e gjykon kërkush dhe besoj që kjo pëndohë në për gjithë vendet me këta shembuj që i sjellëm edhe përsa i përket Evropës ose edhe në përgjithësi përëndimit.